Zgjedhja e mundshme e Hashim Thaçit në pozitën e presidentit të Kosovës do të shënojë një pikëthese në Partinë Demokratike, të cilën e ka udhëhequr që 17 vjet. Megjithkëtë, PDK-ja edhe pa Thaçin do t'i befasoj parti tjera në vend. Kështu shprehur nënkryetari i PDK-s Enver Hoxhaj në emisionin Republika me Dardan Gashin. Unë duat ju tham kolegëve të partive tjera politike që do t'jem gjendje përsëri t'i befasojmë. Aja çka ka përcjell PDK-n... Befasira në kuptimin pozitiv. Aja çka ka përcjell PDK-n në këto 10 vitet e fundit është që duke qenë pushtet, duke qenë partia më e madhe, ne kem të regu që dim të ndryshojmë, dim të ndryshohmi, dim të hapimi, dim të modernizohmi. Duke folur për figurën e Thaçit, Hoxha i ka shtuar se ai është më i madh se sa vetë partia. Megjithkëtë, ai tha se duhet kohë për ta mbushur vakumin që do të krijojë largimi i tij nga partia. Unë mendoj që shkumja e zotit Thaçi padyshim që krijon një situatë rënë për PDK. Por do të varet nga ne brenda se çka nuk kuptoj kjo situatë re, e shoh më shumë edhe si një lloj mundësie të re, si një lloj shansi të ri që PDK-ja ta plotëson atë vakum që padyshim e le zoti Thaçi në mesin tonë. Ai ka qenë më i madh se sa vetë Partia Demokratike për shkak të kalures tij dhe për shkak mënyrës se si është zgjedhur lider. Hoxhaj nuk ka mohuar ambicjet dhe interesimin e tij për të kthyer në diplomaci, në të cilën fush ai kishte punuar para se Hashim Thaçi të vinte në këtë pozitë. Ka ide, ekspertizë, sugjerime